Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsumojeni këtë supë për 3 ditë rresht, në mënyrë që të keni një bel të hodhë dhe një bark të shfryrë. Er pas ere, trupi do të pastrohet në mënyrë të rregullt për të funksionuar më mirë. Për ta bërë këtë, njerëzit provojnë metoda të ndryshme të pastrimit me qëllim që të heqin të gjitha toksinat e dëmshme nga trupi. Për të pastruar lëkurën, për të rinovuar organet dhe për të ruajtur një pamje rinore. Supat janë një vakt i mirë për të detoksifikuar trupin dhe për të fuqizuar atë me ushqime të rëndësishme. Duke pastruar trupin, do të përmirësoni performancën e sistemit limfatik, mushkëritë, zorët, veshkat, mëlçinë dhe lëkurën. Supa që ne kemi përgatitur për ju, do të jetë e mirë për tretjen dhe do të forcojë sistemin imunitar. Por si pastron supa trupin tonë? Supa pastruese duhet të zgjasë të paktën 1 deri në 3 ditë, do me thënë. Faza e parë fillon 1 ditë dhe 1 muaj më vonë. Koha zgjatja e fazës është 3 ditë. Në bazë ditore, ju mund të konsumoni 5 deri në 6 pjata supë. Gjatë periudhës së detoksifikimit, ju duhet të pini shumë ujë për të inkurajuar eliminimin e ujit të tepërt dhe toksinave nga trupi. Duhet të përgatisni pak supë paraprakisht dhe do të keni atë për disa ditë. Përbërësit e supave detoksifikuese janë kockat, perimet e ndryshme, shafrani indisë, xhenxhefili, hudhra, kanella, spinaqi, kunguj të njomë, qepa dhe karota, panxhari, fasulet, arrat, thierzat, arra e kokosit, vaj i ullirit, avokado dhe supa detoksifikuese me brokol. Përbërësit që u duhen janë 2 gota me ujë dhe lule brokoli, 3 gjethe selinoje të grirë imët, 1 qepë grirë imët, 1 filxhan çaj me spinaq të grirë hodhë, dhe 2 karota të skuqura dhe të grirë imët, 2 gota me ujë me lëng të kockave, gjysmë lugë e gjerë me krip, dhe gjysma e lëngut të limonit. Gjithashtu ju duhen dhe 2 lugë vaj kokosi. Por si ta pregatisni? Së pari ju duhet të ngrohni vajin e kokosit në një tenxhere dhe më pas shtoni brokolin, selinon e qepës, përzjeni për rreth 5 minuta dhe më pas shtoni ujin, lëngun e kockave, kripën dhe lëngun e limonit. I lini të zjenë për të paktën rreth 20 minuta. Në fund, shtoni karotat e skuqura dhe supa që do të pastrojë trupin tuaj është gati. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Por gjithashtu, nëse doni të forconi imunitetin tuaj, duhet të konsumoni supë me lëng të pulës. Jo vetëm për vlerat shëruese, kjo supë ngjall emocione të dëshiruara, për kujdesjes dhe ngrohtësisë së shtëpisë. Në ditët e zymta, kur i ftohti ose gripi ju të gjunjëzon, supa me lëng pule është ngushëllimi i vërtetë. Ajo është mike e shpirtit në ditët të këqija. Por përpara se të merrni këtë rol, nëna tona i thurnin lavde asaj. Ashtu si edhe sot e kësaj dite, sikur ai dalë kundër sëmundjeve të trupit. Por çfarë bën supën e pulës një aleate kaq të fortë të shëndetit? Të dhënat e eksperimenteve tregojnë se supa e pulës është e dobishme dhe efikase në trajtimin e disa sëmundjeve. Por cilat janë efektet mirëbërëse të supës së pulës? Ajo ka efekte pastruese. Kur jeni shumë të sëmurë, këshilla e parë që dëgjojmë është se duhet të pimë shumë lëngje. Në ato momente, trupi është në një fushë betejë me viruset dhe antitrupat, të cilat duhet të nxjerrin jashtë organizmit sa më shpejt lëndët e këqija. Lëngu i pulës e bën këtë punë për mrekulli. Ajo ka efekte disinfektuese. Supa e pulës është në përgjithësi me kripë, ndaj që në një gdhënkjen e parë, kjo supë punon mirë në organizëm. Ajo largon bakteret nga fyti, goja dhe bajamet, duke i disinfektuar ato, si në rastin e gargarave. Ajo gjithashtu pastron sekrecionet, si në rastin e lëngjeve të tjera të ngrohta. Supa e pulës pastron rrugët e frymëmarrjes nga sekrecionet. Ajo luan rol forcues. Proteinat e supa dhe ushqyesit e perimeve të tjera punojnë së bashku për të dhënë forcë trupit kur janë shteruar energjitë. Studimet kanë treguar se supa e pulës ka një ndikim më të thellë. Ajo rekomandohet në rastin e astmës,
emfizemës, apo edhe në rastet të aksidenteve ose lëndimeve, sepse zbut inflamacione në zonën e prekur. Supa e pulës me perime të shtuara ka vlera të rëndësishme shëruese. Pula përmban cisteine, një aminoacid që hodhon sekrecionet në mushkëri dhe përshpejton daljen e tyre nga organizmi. Karotat dhe selinoja forcojnë sistemin imunitar dhe luftojnë inflamacionet. Karotat përmbajnë beta-karoten, ndërsa selinoja përmban vitaminë C. Qepët luajnë një rol antioksiduesi që zbut inflamacionin dhe reagimet alergjike. Përveç kësaj, supa e pulës ka një ndikim psikologjik te njeriu. Ajo zakonisht ngjall emocionet e dashurisë, përkujdesjes dhe ngrohtësisë së shtëpisë. Por si ta përgatisni këtë supë dhe cilët janë përbërësit që ju duhen? Përbërësit janë: një pulë plotë, 4 karrota të ndara në gjysëm, 4 kërcenj selinoje të ndara në gjysëm, një qepë e madhe ndarë në dysh, ujë, kripë dhe piper. Udhëzime se si duhet ta përgatisni: merrni një tenxhere të madhe dhe shtoni pulën, karotat, selinonë, qepën dhe mbulojeni me ujë. Vendoseni në zjarr pa e mbuluar tenxheren dhe zjeni derisa mishi i pulës të shkëputet nga kockat. Her pas here, hiqni shkumën në sipërfaqe me një lugë druri. Pas zjerrjes, kuvojeni lëngun dhe ndajeni më njëherë. Mishin e pulës ndajni nga kockat. Prijini karotat, selinonë dhe qepën e hollë. Lëngun pasurojeni me kripra dhe piper. Shtoni mishin e coptuar të pulës dhe përbërësit e tjerë. Përzjeni mirë dhe servireni të ngrohtë. Kjo supe thjeshtë me pulë do ju vinë në ndihmë në forcimin e imunitetit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bunit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Supës me pulë, ju mund të përgatisni recetën e supave të gjyshes. Gatimet e gjysheve janë padyshim, jo vetëm më të mira për shijen, por edhe më të dashurat për shpirtin. Gjetha e supa të ndryshme, petullat e byrekët, ëmbëlsirat e reçelave të ndryshëm dhe të gjitha shijet e mrekullueshme që vështirë të hiqen nga mendja. Ne do ju sjellim në këtë video disa mënyra se si gjyshet përgatisin supat e tyre. Me mjeshtërinë e tyre në gatim, gjyshet përdorin gjithçka që ndodhet në kuzhinë për të shëndruar një pjatë të mrekullueshme. Sidomos në përgatitjen e supave, mjafton disa përbërës në kuzhinë për të përgatitur një gatim të vërtet fantastik. Njihuni me recetën e përgatitjes së supës së gjyshes. Përbërësit që ju duhen janë: mishi i pulës, kryesisht pjesa e gjoksit, 2 kokra patate mesatare, 1 qepë e vogël, 2 deri në 3 karrota, 1 kokër domate, piper i zi, vaj ulliri dhe gjalpë. Por si ta përgatisni këtë recetë? Si fillim i vendosin në një tenxhere të vogël mishin e pulës me pak kripë dhe gjalpë dhe vendoseni në zjarr që të zjeji në zjarr për të paktën për rreth 25 minuta. Ndërkohë pastroni nga lëkura patate dhe karotat, prijini në kubik të vegjël ndërsa qepën e grini shumë të hollë. Vendosni një tenxhere në zjarr. Shtoni 2 lugë vaj ulliri. Shtoni aty qepën e grirë hollë dhe kaurdiseni derisa volumi i qepës të bjerë. Pas shtoni patatet dhe karotat e grira të cilat janë ngrirë në kubika të vegjël. I kaurdisni të gjitha së bashku dhe më pas shtoni domatet e grira të cilat janë ngrirë në një rende kuzhine. Vijonit i kaurdisni e më pas shtoni lëngun me të cilën zjeni mishin e pulës. Mishin e pulës ndajni në fije dhe lejeni për në fund. Supën lejeni të zjejë derisa kokrat dhe patatet të zbuten. Më pas, hiqeni supën nga zjarri dhe përmes një luge druri, shtypini përbërësit. Supa do të bëhet pak kremoze dhe një trajçme. Aroma e gatimeve të gjyshes nuk ka kuptim pa pak gjalpë të tretur, të cilin ato kujdesen ta përdorin në çdo gatim të kripur. Vendosni një tigan në zjarr. Shtoni një lugë gjethe dhe lejeni të tretet. Më pas shtoni aty mishin e pulës që i keni bërë fije. Kaurdiseni bashkë me gjalpin e tretur. Kur të servirni supën në përpjata, shtoni pak mish të pulës, i kaurdisni me gjalpë dhe spërkatjeni me pak piper ose erëzat të tjera të cilat ju mund të dëshironi. Kjo supë është e thjeshtë në pregatitje, por mbi të gjitha, sjell shumë përfitime për shëndetin tuaj, duke ju ndihmuar jo vetëm që të merrni një shije të mirë, por edhe duke forcuar sistemin tuaj të shëndetit.
Pasi ta të gjonit këtë video, do juftoja t'i bunit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.